Tani kur nuk e ka Rama publik, unë do preferoja që ne të. Jo, okay, po them thjesht si ne si do kandidojmë. Gjedi, keni ne do kandidojmë në pjesën më të madhe të Shqipërisë. Tani ne jemi parti e re. Mund të ketë ndonjë vend që ne mund mos kandidojmë, të them sinqert, por ne do kandidojmë në pjesën më të madhe. Po të paktën kandidatin e Tiranës ka një thirrje nga Arjan Galdini, nuk e di keni dëgjuar apo jo. Në fillim që ju do jeni shumë të surprizuar nga lista. Në kuptim do ketë politikë. Në kuptimin pozitiv. Do jenë kandidat politik apo teknik? Në kuptimin e figurave politike apo? Do ketë shumë figura politike dhe shumë figura teknike. Në këtë 30 qershor. Tani kam kohë të shtoj diçka apo jo? Pas publicitetit më njëherë.